Mirëmëngjes. Unë jam Ria, për ata që s'mënjojnë, dhe kjo është shtëpia ime virtuale, kam qefun ta quaj. Edhe shikoni videon tani. Qaf që kam marrë dhe s'kam qenë në borsh akoma dhe përgjithsisht çdo vit shkojmë në borsh. Për plazh, kështu që jemi çik vonë në fakt po dorim. Edhe pse me fëmijë të vegjël është kjo puna e orarit të drekës që duan gjumë, po mbasi zë që me çik aty se s'ia vlen për 2-3 orë të shkosh aty, shkohet rrihet gjatë. Nikosh shumë e bukur siç e shikoni. Ju përshëndesin la mia thinja. Po që ne embrace them because it's natural. Edhe akoma s'kemi lyer domethënë. Dhe normalisht nuk ka se si të mungoj dhalla dhe gjyre e ku. Nuk shkojmë në borsh sot jemi stol shpella, stol lukova edhe heaven e lash një la edhe një heaven i vërtet këtu pasaj edhe këto zoj që pasaj që cikësërojnë e këndojnë gjinkala janë to nuk e di qa janë për e adhurojnë në pik të vapës dali në nëvetë ua pik të vapës ajo lejmëronë një kalla gjithmonë në BH. Shefti, e mësuam diçka të re. Në kushti, njerë. Cinzu. Një kalla të më janë. Cinzu, një. Po ashtu që më janë një kalla. Një kalla të një kalla të një kalla. Mirë se vini, welcome, Luko, gjithë flamurët e mundshëm. Flamurit, sorry. Ja më më këtu super fare, ku shë si me këtu tani. E partim falas. Ku është deti? Ja, ku është deti? Erdhëm. O peqi. Ajo, mushe, ma dollën? Në ma dollën. Në Lukovë. Oj, Luli, e! A është makina, po jo? Ja, ku e kje makina, për në këtë. Shtë e më të të. Shtë e më të të. Nuk ka plasht, pa byrek me gjizë. Per me të pakim. Mamma!
Sa bukur. Sper dacă avem numai lec. Ce-a supe ce ție eu, babi? Sincerisht. Super. Dili cu deti super i qet. Bine te vândi këtu. Lajmë ta në dush. Na pas ka nderuar një zog mute gjami. Asi li fatë. Do doja të rria qik më shumë, por... Nuk e di pse po, bura shumë kesh. Asi presi kënë shpish. Por atje, por atje. Por atje, ato shtëpijat ati lartë, ku që jeton duhet e të shumë? Shpijat e më... Tu ai Dele? Dele Neli, ia de ciobani. Përshëndetje! Ka vajt babi të naposi si diçka për të ngrën tani, se jemi shumë në gjendje shumë të rëndë, e nuk e ham dot këtu. E do ham në shtëpi. Ikën me shapka dhe kthehesh pa shapka. Goca me keqari, po jo them që do të mbyll vlogun në këtë pik. Sepse jam shumë keq, akoma se kam marrë veten nga rruga. Nuk kam ngrën asnjë gjë, pak sallat provova, as nuk fare, as buke thekur, as asnjë gjë, jam shumë keq. Edhe do dalë një si tip mini vlog, kjo besoj, shpresoj t'ju pëlqej. Edhe faleminderit për mbështetje, normalisht ju e dini që unë e vlerësoj jashtë mase, por në këtë pikë duhet të them edhe diçka tjetër. Ka një arsye pse unë nuk tregoj shumë nga familja ime, nga jeta ime personale, familjare. Unë normalisht tregoj vlogje, tregoj si e kaloj ditën, mund të kap sekuencat e vogla fëmijët, por nuk i tregoj. Edhe ka një arsye, sepse unë nuk kam dëshirë të marrë komente për fëmijët e mi, apo përgjithësi për familjen time. Nuk më pëlqen, për shumë, komentet e fundit kanë qenë tërkos, si kur kishe kaq, fëmijë, si kur kudi unë, të më bete që nuk e di, së pëlqen asë pak, edhe një koment që mora së fundmi të cilën e bëra dhe blog. Ishte njëra që më thoshte, po fëmijë nuk e nxjerti fare mi, si nuk e nxjerti fëmijët mi si e bashkë. Më bete qip, gjithësi, por
Ajo që do të thoja unë është nuk kam për t'i nxjerr fëmijët ndonjëherë. Ndoshta më vonë po të ketë dëshirë vetë dhe jem, po jo. I kam shumë të vegjël për t'i nxjerr, nuk kam asgjë kundër atyre që i bëjnë. Është punë e tyre, fëmijët e tyre, halli i tyre, punë e tyre. Unë nuk kam dëshirë t'i nxjerr fëmijët. Edhe këtë gjë tani duhet ta respektoni. Kush nuk do ta respektoj ose kush nuk e ka qejf këtë lloj statement që bëra unë, mund të më bëj friendly unsubscribe, edhe jemi shumë okay bashk. Unë ndaj me ju ato që duhet ndaj, edhe besoj se njerëzit duhet të fillojnë të respektojnë zgjedhjen e lirë të gjithë secilit për të ndarë disa gjëra dhe disa jo. Zgjata një qikun, por ju falenderoj sa e madhe duket hunda nga kjo prizëm, pa fund. Gjithë si ika, puqi, falemderi shumë, i po që apurri, por jam shumë rënë në këto momente tjetës time shumë. Në atën puqi, falemderi. Çfarë ka në çantën time të plazhit, duke qenë se e kërkuat, edhe nuk e di, kam parë që këto videot pëlqehen, po e bëjmë bashkë. Në çantën time filloj me produktin e parë. Është një fund, kështu tyll, që unë e vesh kur shkoj të marr një kafe, a diçka një pije. Pastaj kemi një dy shvim pempi. Tu kam këto maskerina, cilat kam ko pa i vënë të nuk... Aroj. Një krohër. Për saqë atori, apu? Karoten për fëmijët. Antidjers, nuk do të mungoj me 0% aluminium. Fus balsam, nuk e di asë pse kam të çantë e plazhit. Një karikus që e marr kudo me vete, si çantë plazhi, si çantë xhiro, jes ka rëndsi karikusi duhet patjetër me vete. Këtë kam një kështu që fus telefonin në këtu dhe bëj video në ujë. Kjo është shumë e vogël për telefonin tim, por punën e bën, edhe nuk më fut ujë. Kjo është e rëndësishme, ndërsa kjo tjetra që është e madhe dhe është fix për telefonin tim, kjo më futuj. Së fundmi e kam zbuluar se nuk e di, vjet bënte për mrekulli, si vjet dashpirt. Çfarë kemi tjetër? Portofolin normalisht, obviously. Ta u habgëlle të vajzës, kemi marr 1 euro te 1.3, 1600, nuk e di si e quaj. Sonnenschutz spray për flokët i Valeas, te dëmoja e gjeni, në Gjermani, kur jeton në Gjermani. Tintit sunscreen, është shumë e mirë. Shkemi tjetër. Edhe këtë 50 SPF, spray, kjo është spray. Më pas kemi karotenin, po që nga bërtu me rë. Karoten vaj, një kapset vajzës, një tjetër kabel karikusi që nuk e di pse ndodhe në tome dhe këtu, një kokalaq, sa lek, të janë sa tjera femrash, kokalaq tjetër, a ishin kapak, sa kap, sa kam këtu, edhe letra, edhe nuk e di as vetë se kam çakmak, ndërko që unë se pi cigare, nuk e di pse çakmak në shanën time. Nëjse... E kam përdojrë unë nga. Përse e ke përdojrë çakmak? Në duhe për të gjithë, për të pre. Nëjse... Edhe syzet me që jemi. E në zorë më t'i vendosi. Kjo është çanda ime. Tani i fusim prapë gjitha një nga një. Edhe hambyre i kunë. Qa ndodhi? Okej, kjo ishte çanda ime e plazhit, letrat nuk përdoren, ti qëndrojnë aty sepse s'ka çantë plazhi pa letra spafije. Marrim byrekun. Gjatë, okej, ham byrekun tani.